edhe për depolitizimin në zotit Celibashi që po kërkohet nga Partia Socialiste, po nuk beson pala tjetër, pra nuk besojnë demokratët se nga një administratë e cila qeveriset nga Partia Socialiste në pushtet mund të dalin njerëz të depolitizuar. Është edhe kjo një kërkesë e cunguar, pra as kjo nuk mund ta përmirësoj siç duhet procesin zgjedhor pavarësisht se kërkohet me ngulm. Unë mendoj që kjo kërkesë e opozitës për të patur antar në komisionet zgjedhore të niveleve të dyta dhe të treta, mendoj që është një kërkesë realiste dhe për ligjur. Sikur se thash dhe pak më lartë, në Shqipëri, për fat keq, kontradita politike ndërmjet ka një kontradita thellë politike ndërmjet palëve, ka një mungesë të theksuar besimi. Dhe përsa kohë është kjo situatë e marrëdhënieve politike të ndërsjellta ndërmjet pozitës dhe opozitës, unë mendoj që është racionale që opozita, për të qenë e sigurt dhe për të patur atë besimin që ajo e çmon ashtu sikur se ajo e çmon në procesin zgjedhor, të ketë njerëzit e vet në procesin e administrimit të zgjedhjeve, në të paktën në nivelet e dyta dhe të treta. Por nga ana tjetër nuk mund të mbështes kërkesën që partitë politike, qoftë të opozitës, qoftë edhe të majorancës, të kenë një pushtet gati absolut në çështjet e administrimit të procesit zgjedhor. Duhet që në pikpamje të teknike ky proces të ketë një kontribut më të madh dhe më të shtuar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo të çdo lloj tjetër forme tjetër të administratës lartë zgjedhore. Është e rëndësishme pra që nga një ran palët të kenë prezencë në procesin e administrimit, të kenë një nivel të drejtash në administrimin e procesit zgjedhor, por në çdo rast pa qenë ato me autoritet të plotë në këtë proces.